Një sul me breshori Kalashnikovi është drejtuar ndaj godinës televizionit Top Channel pas mesnatë. Si pasoj e ti ka humbur jetën 60 vjeçari Pal Kola. Viktima punonte si roj e sigurie, ndërsa ndodhe i brënda e kësaj kabine kur është goditur me një plumb në trup. A i humbi jetën teksa po dërgoj për ndim mjekësore në spital. Në fasadën e godinës së Top Channel, dalojnë gjurmë të plumbave, si edhe disa xhama automjetësh të thyera. Policia gjeti në vend ngjarje 25 gzhoja. Pas ngjarjes, në autostradën e Kavajës, tek vendi i quajtur Përroja Gajt, është gjetur një mjet i djegur tip Range Rover, targat e të cilit rezultojnë të vjedhura e që dyshohet se u përket autorëve. Grupi hetimor ka sekuestruar provat dhe po vijon punën për identifikimin dhe kapjen e autorëve.